Al ketë deda, Xenofon Bodo, Selami Lushkaj, janë tre personat e arrestuar me urdhër të prokurorisë së posaçme, si të përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike në kuadër të operacionit Flak në Det. Nga zbërthimi i aparatit në pronësi të ish policit Arlind Ismailukaj, janë zbardhur biseda në aplikacionin WhatsApp dhe Signal për trafikim droge në 4 episode në Itali, Greqi, Kosovë dhe Turqi. Sipas hetimeve të prokurorisë së posaçme, grupi në fjalë kanë trafikuar sasi të mëdha heroin dhe kokain në periuda të ndryshme. Në gusht të vitit të kaluar, u dokumentua një rast i trafikimit të kokainës që do të shkëmbehej me një sasi kanabis, ku i përfshi rezulton edhe gëzim çela dhe disa persona të tjerë, mes tyre edhe Ukrainas, të cilët janë ndaluar. Më herët gëzim çelës, i cili u ekstradua nga Kosova pas arrestimit, pak javë parë SPAK i sekuestroi disa pasuri që dyshohet se janë krijuar me burime kriminale.